Jemi në vendin Brezaj, këtu pretendohet të jetë via kufitare mes Kosovës dhe Malit të Zi në bazë të marrëveshjes së dy qeverive. Por sipas banorëve të kësaj ane, thonë se Mali i Zi është futur 2 kilometra në territorin e Kosovës. Është një turp më i madh që mund ta bëjnë qeveritarët tanë, sepse populli din të gjykojë ta shumë mirë, mirë po populli po din edhe më thonë një putë madhe, gase me sheku ka jetu këtu, edhe kemi jetu vërtet këtu, është e logjikshme, është historike, është çfarë të duash, kjo pronë është e jona. Këtu, momentalisht ku jemi në livadët e bukra, dhe më thonë në fshatin Stankaj, që faktikisht ata e marrin si të veten. Po, aty, dhe më thonë nga fshati kuqisht, si duket, kufini është afru, thujen, mund fshat ka ardhë. Por pretendohet, gjëja që është tokë e malazezve, po ajo nuk është tokë e malazezve, ne kemi jetu aty me shekuj, e ajo tokë është lame me gjak. Ajo tokë në asni rrethone, asni mënyrë nuk bën me kalu në malazeze, sa është jona. Banorët e kësaj ane thonë se zyrtarët malazez shumë shpesh hynë në oborët e shtëpive të tyre për të kontroluar me pretendimin se ajo pjesë i takon atyre. Pa në kuqisht ata një ndërkohë kalojnë aty, pranë i kanë ato kontrolat e veta, gjonat rutinore që aty për shkakun ku jem na i kem stanet, i kem tokat, i kem gjitha. Tash është Dëlçani. Çka kanë bua ata? Janë shku kalon aty kufini ku ka qen, kanë zbrit 5-6 kilometra, janë çu dhe kanë ardhur në çe, i kanë fut Dëlçanit kufinin për midis, që kur nuk ka ekzistuar. Tahir Teta, i lindur në lagjën Luka e Ullët të Rrugovës, tregon se edhe të parët e ti i kanë shfrytzuar tokat të cilat me marveshen e re për kufirin i mbeten Malit të Zi. Tokën që kanë bunu babgjyshat dhe babat tonë, tash pëtën mi marë, dhe më thonë malizi. Edhe për ne është një mjerim, një që mos kemë ku ta majmë një gjo, asë një sanë, asë një delmë, asë një dhija, asë një lopë, kështu që bëzë më kësë si thojnë për neve. Katastrofë më e madhe ku pëtë më shkuë. Kemi protestu, kemi ndenjë s'kajtë. Do të vime dhe të qeveria, do të shkojmë ku mos dektaran zilet këj problemi i orni si toka torë në shkun. Antari Komisionit për Demarkacion nga radhët e AK-s, Ali Lajqi, thotë se nuk do të lekunden nga qëndrimet e tyre kundër marveshjes aktuale për caktimin e vijes kufitare me Malin e Zi. Të mos votohin deputetet e kuvendit, sepse ne ju kemi afru fakte dhe do t'ju afruen, duhet t'jenë vetëdijshëm, të përgjegjshëm për punën që e bëjnë, sidomos në këto plane. Lajqi u përgjegj edhe reagimet e kryeministit Mustafa dhe ambasadorit të SBA-ve Greg Delavi, të cilët vlerësojnë se vizitat e përfaqësuesve opozitar në kufirin me Malin e Zi mund të i kontribuojnë tensionimet e situatës mes dy shteteve. Po në këtë rast nuk është ajo politike, sepse këtu kemë të bëjmë me sovranitetin e Republikës Kosovës. Këtë ajo ignoranca dhe arroganca e institucioneve tona që kanë pas që 4 vjetë jemi të ju afru fakte, ma dje imë shefin, ma dje nuk i hapin, ma dje dhe kur takojmë dhe i hapin, ma dje nuk i shprejnë, i bëjnë në format më shefta. Partit politike opozitare ndërkaq kanë shprehur gatishmëri për bashkëpunim me qeverinë për rinegocim të çështjes së demarkacionit të kufirit me Malin e Zi.